Rusia sulmoi një spital në rajonin kufitar të Ukrainës Sumi duke vrarë të paktën 9 persona, ndërsa 12 të tjerë mbeten të plagosur. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky duron sulme duke thënë se Rusia po kryen luftë kundër spitaleve. Lideri i Ukrainës tha se ekipet e shpëtimit kanë bërë gjithçka për t'u ofruar ndihmën e nevojshme qytetarëve. Nga ana e tyre, ministri i Brendshëm i Ukrainës fillimisht tha se 6 njerëz u vranë, përfshirë një zyrtar policor. Më herët, forcat e Ukrainës thanë se mbrojtja e tyre erore rrëzoi 69 nga 73 dronat të lëshuar nga Rusia në rajonet ukrainase në mëngjesin e 28 shtatorit. Rusia po ashtu lëshoi 2 raketa balistike dhe 2 raketa lundruese në Ukrainë, thanë forcat e erore, duke shtuar se 2 raketat e lundrimit u rrëzuan. Administrata ushtarake e Kievit tha se 15 dronë rus u rrëzuan në periferi të kryeqytetit të Ukrainës. Vale e re e sulmeve ruse ndodhi një ditë pasi prezidenti Zelensky u takua me kandidatin republikan për president Donald Trump në mes të tensioneve mbi atë që kritikët e quajnë qendrimin pro-rus të ish-presidentit. Duke qëndruar pranë Zelenskit për bisedimeve, Trump tha se nëse zgjidhet në nëntor, do të punojmë të dyja palët për të dhënë fund luftës në Ukrainë.